7 persona kanë rënë në pranga në qytetin e Laçit për shpërndarje të lëndëve narkotike në afërsi të shkollave dhe organizimit të palishëm të lojrave të fatit. Operacioni u finalizua pas disa muajsh hetime për disa persona që ushtronin aktivitetin kriminal të shitjes së lëndëve narkotike në doza të ndryshme. Nga hetimet dyshohet se këta shtetas siguronin si fillim kanabisin, të cilën e ndanin në doza dhe më pas e shitnin në zona të ndryshme, në disa raste edhe afër shkollave. Gjatë operacionit u zbulua gjithashtu një lokal ku organizoheshin lojra fati me kompjuter në kundërshtim me ligjin. Për këtë rast u arrestuar pronari i lokalit, babai 2 prej shtetasve të arrestuar, i cili nuk e kishte regjistruar subjektin si edhe punonjësit në organet kompetente. Po ashtu u sekuestruan doza kanabisi, 6 automjete, celular dhe 7 pajisje të ndryshme elektronike për lojra fati. Operacioni Perimetri 2 u zhvillua nga sektori për hetimin e narkotikëve, forcat shqiponja të Lezhës dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të Tiranës.